Londër, 2014. Kështu kanë thënë. Tash po bëjmë lutra fjalës. Po pse zotë fjalës? Që rusët janë agresor, që ram dakord, pse ma përmendni prapë. Jo. Shtypje perëndimor thotë që Rusia është agresore dhe sulmoi Gjermaninë, Francën etj. Ndërkohë, po një njëti shtyp perëndimor thotë që nuk kanë bukë të hanë, do të kollapsojë ekonomia nesër. Kjo kontradikt më bën mua të mendoj që në shtypjen perëndimor ka një gjë që nuk shkon. Nëse ju mendoni që është okej, edhe unë bie dakord me ju, nuk kam problem. Jo, dakord, nuk po them që shtypjet e mediat janë perfekte dhe në demokratike. Ka pluralizëm mendimi, ka njerëz që mendojnë ndryshëm aty. Nuk mund të janë ato shkaktarë kësaj situate. Ta jetë në të njëjtën gjendje Putini kur ai rekruton e dërgon front rreth 25-30.000 në 2 muaj ose në 3 muaj, ndërkohë që numri shumë të konsideruar, ata që po rekrutohen. Kolegin e Ror, jam plotësisht dakord që Putini është një gjendje të tmerrshme të vështirë. Pse më thua ti do pushtoj atë Romën edhe Parisin? Nuk thash unë, dëgjohet që thash unë do pushtoj Romën edhe Parisin. Jo ti pra, ata shtypje perëndimor që thotë. Se kemi dëgjuar këtë me thënë vërtetën, kemi dëgjuar kancelarin Merz që thoni ju që do ketë luftë me Europën. Parisi është përmendur gjithmonë që potencialisht mund sulmojnë Parisi është në aleancë me pra nuk është folur ndonjëherë që do sulmojnë Londrën apo Parisin. Sapo u tha këtu në studio që po luftojmë në Ukrainë që mos luftojmë në Francë dhe në Angli. Ai ankth në Europë ekziston, se nuk është era parë. Nga kush është krijuar ankthi? Po ankthi po. Nga kush është krijuar ankthi? Nga agresioni në Ukrainë. Po pse më fal në 56 Budapestin edhe në 68 Pragën, kush i futi tankët? Po çfarë lidhje ka me këtë që po diskutojmë? Po ka lidhje pra se është historia vetë me fakt. Se ka precedent. Jo, shiko. Sigurisht janë kontekste të tjera. Përsëri, kjo që sapo por disa interesa janë. Sapo thatë juve. Ti nuk mund të mohosh ambasador që Moska rivalitetin nuk e ka me Washingtonin de facto, e ka me Europën. E ka kritere esenciale parimore. Se e ka sulmuar Ukrainën? Është agresor pra. Po pse? Qëllimi politik është kërcënimi i sigurisë që kishte. Se do të rikthej Bashkimin Sovjetik. Jo, për të kërë. Pyetja juve provokon që unë të them që do të rikryej Bashkimin Sovjetik. Jo, po ai nuk është vetëm Bashkimi Sovjetik, ajo është traditë e perandorisë dhe është një rikthim në një politikë perandorake, mentalitet perandorak. Dhe këtë nuk e ka fshehur ai vetë. Përkundrazi nuk e ka thënë asnjëherë. Nuk ka asnjë evidencë. Ambasador, vetëm ka një gjë, nëse rikthehemi, jo, dakor, do të flasim apo ta shkojmë publicitet. Unë po them, ka një fakt, te Ukraina. Te Ukraina kemi një marrëveshje 95-s. Në Treshit, e Budapestit. Në Budapestit kur ndroqën armë bërthamore. Sa për djeni është 94, me që duhet të jemi të saktë. Po, 94, unë e dija 95, 94. Shënë si ka, dhe atëre... Po mund të jetë 95. Dhe atëre u vendosë, po shënë si ka që ka ndodhur, apo, kjo ka ndodhur. Dhe në aty u bë një marrëveshje midis fushive të mëdha, pra perëndimore dhe Rusisë. Në 94, po të shohë, arritet e 94. Për lezet muhabeti kam qenë prezent në Budapest, në atë kohë, kam qenë ambasador i Shqipërisë në Budapest. Dhe marrëveshja cila ishte që Ukraina do dorëzonte armët bërthamore, apo jo, në shkëmbim që do t'i ruashte të garancive sigurisë në vendet që ishin palë. Do t'i ruashte territori saj. Është kështu apo jo? Tani, ku e shkeli Ukraina marrëveshjen? Ose më saktë, kush e shkeli këtë marrëveshje? Kush e cënoi integritetin territorial të Ukrainës? Pastaj argumente që po vinë UFO-t, edhe po vinë avionat amerikanë, do na vinë nesër pas nesër, këto janë imagjinare. Një marrëveshje e 94-s e Budapestit është shkelur nga Rusia. Dhe ju ma thonë pse e shkelur Rusia marrëveshje? Rusia është viktim, më falni, Ukraina është viktim. Nuk po mbroj fare, s'po merren fare në Ukrainë. Ka pas gjithmonë fiksim Parisin. Ka pas gjithmonë fiksim Berlinin. Le ta ketë me këtë doj. Kjo që sapo thatë juve, tanket sovjetike në Hungari dhe Rusia sot janë dy gjëra krejt ndryshme. Budapesti atëherë që ishte domeni i Bashkimit Sovjetik. Është shprehje e indoktrinimit që keni juve nga shtypjet perëndimor. E shikoni Rusinë sot si pasardhës të Bashkimit Sovjetik. Janë gjëra krejt ndryshme. Ajo i mori dhe himnin me Putin, i ktheu dhe himnin e Bashkimit Sovjetik. Po si janë gjëra? Akti parë që bëri Putini, hoqi himnin dhe ktheu himnin e Bashkimit Sovjetik. Besoni çfarë të doni.
Rusia e sotme nuk është Bashkimi Sovjetik. Nëse ju besoni që është Bashkimi Sovjetik, besoni çfarë do të Po pse Bashkimi Sovjetik kush është Turkmenistani me Kazakistani? Jo, ishte gjë tjetër fare. Po Rusia pra ishte. Jo, ishte ideologji krejt ndryshe. Po patjetër, çfarë ideologji dominimit pra? Bashkimi Sovjetik ishte gjë krejt ndryshe nga Rusia. Nëse juve mendoni që Rusia e sotme është vazhdimi i Bashkimit Sovjetik, është çështje tjetër. Mund ta harjapim diskutimin nga ana tjetër. Dakor, ambasador. Është gjë krejt ndryshe. Dakor, mua edhe Putini me marrë trashëgiminë sovjetike, apo lufton Putini me punë? E ka deklaruar vetë. Ka deklaruar vetë. E ka deklaruar vetë. Libra për atë punë. E ka deklaruar fjalinë e parë, fjalinë e dytë pastaj juve ja censuroni. Cila është fjala e dytë që censurojmë neve? Po kush është fjali e parë? Që do kthej, është rënia e Bashkimit Sovjetik është gjë e merrën që ka ndodhur, do ta rikthejmë zonën e influencës. Edhe sulmi është perifrazimi juaj. Luftës ishte një strukturë e Po e ka thënë 20 herë në forma ndryshme këtë gjë. Shtypi perëndimor e projekton në këtë formë. E zbuluam komploti perëndimor tu anglo-amerikan. E denoncuam edhe së mos kur vjen nga një ambasador që ka qenë në Amerikë, që shkoam me entuziastë. Zoti Putin është kriminal lufte. Nga gjykata ndërkombëtare. Në këtë jemi krejt të qartë. Zoti Putin është agresor që ka sulmuar një shtet tjetër, ka futur ushtrinë e vet në një shtet tjetër. Në këtë jemi jashtëzakonisht qartë. Kur vjen puna për disa mbarova një marrëveshje viktim Emilio është marrëveshje ndërkombëtare më sotri. Është SBA-ja, Franca, Britania, Gjermania, Ukraina, Rusia. Ukraina është viktim e asaj që është përplasja e sigurisë perëndim Rusi. Kaq e thjesht. Por pse kush është keli marrëveshjen po them? A u arriti marrëveshje? Ai do të armë ta morë Ukrainën. Për këtë arsye. I pagetoi, plotësisht për këtë arsye. I nisi në Bosnjë dhe Kazakistan. Është viktim e përplasjes perëndim Rusi. Dakor, po nuk ishte kopyetja ime. Po pra, sepse krijohet përshtypja, sikur unë po dua të mbroj Rusinë edhe Putinin në atë që ka bërë në asnjë mënyrë. Nuk jam nga Unioni. Diskutojmë asnjë jo i herë. Problemi shtrohet që pse jemi në këtë situatë dhe në qoftë se do të arrijmë në konkluzione disi jo realiste, për pse jemi në këtë situatë, nuk do gjejmë dot asnjëherë një mënyrë se si dilet nga kjo situatë. Dhe pak a shumë është dilema e sigurisë dhe nga 94 deri në 2014 dhe në 2022 janë 20 vite me radhë që kanë ndodhur jashtëzakonisht shumë gjëra. Nga pa me sigurisë çfarë? Kush u fut në NATO? U futën në vendet e Balltikut, që futën në vendet e tyre të lirë se vende sovrane. U futën në vendet e Balltikut. Pra ku ju shkel Rusisë? Marrëveshja. Jo marrëveshja. Strategjia dakord. Idilike. Ardhënia ndërkombëtare. Po marrëveshja nuk është kjo. Pare shkurt për juve dhe për publikun. Po. Ka një parim esencial, sidomos mbas 75-s Helsinkit, ku siguria është e pandashme, është indivisible. Pra ti nuk mund të krijosh siguri për një shtet në kurrizë të sigurisë një shteti tjetër. Dhe rusët gabimisht, që janë maskareng, agresor, mendojnë gabim që unë nuk mendoj fare që janë maskareng. Gabim që ky parim është shkelur. Unë nuk mendoj fare, ato janë një popull me shumë kulturë. Luftojnë për interesat e tyre, rusët për interesat geopolitike. Ky parim është shkelur, po ky parim është shkelur. Parimi i pandashmërisë së sigurisë ky është shkelur. Në rastin e Ukrainës. Po pse u shkel në rastin e Ukrainës? Sepse sipas mendimit të atyre, siguria e Ukrainës është garantuar në kurrizë të sigurisë së Rusisë. Kështu mendojnë ata. Që unë kur them që ka një marrëveshje në 94, ku gjitha palët kanë rënë dakord që do garantojmë territorialitetin. Po nga 94 në 2014. Po në Ukrainë s'ndodhi asgjë. Si s'ndodhi? 2014? Çfarë ndodhi? Që u rrëzua një kukull e Moskës dhe u vu një kukull e perëndimit. Po kështu i kemi edhe vendet tona, nuk është sa kemi vetëm në Ukrainë. Që i bie që pas ka drejt Moska sulmoi edhe Prishtinën, sulmoi edhe Beogradin, sulmoi edhe Tiranën. Edhe në Sofje kështu ka shku. Një herë ka ardhur. Ja fitoi tani. Po, ja tani fitoi një bile tani fitoi një moderuar, ushqyje i moderuar. Për të thënë të fundit, po pse mendon që po të kisha mundësi Beogradi nuk do sulmonte? Por këtë plasëm një herë pas publicitetit. Po nuk i ka mundësi që të sulmoj, prandaj nuk sulmon. Po të kisha mundësi do sulmonte hiç kemë të.